Vokri, Vokri, 2-0 za Partizan. Fadil Vokri është mbajtur men në Beograd, Milojko Pantic ka qenë ylli komentimit të futbolit, vdekjen e tij e konsideron humbje të thellë për sportin dhe e quan futbolistin nga Prishtina një njeri të madh. Komentet në Serbia kanë bërë atë një emër të përjetshëm dhe të paharruar. Pantic thotë se në një intervist Vokri e kishte bërë për vete, pavarësisht se ishte fans i rivalit Crvena Zvezda. Ucenio sam njegovo futbolsko. Ka qenë një mjeshtër i madh dhe e kam vlerësuar shumë pasi ai ka qenë talent i lindur dhe jo një futbollist i ushtruar artificial. Ka ngelur njëri i mirë dhe kufin tan këtu nuk kanë ekzistuar. Jam dëgjuar me të para disa vitesh dhe futbolli është dashur të na lidh pavarësisht politikës. Lufta për ndërkombëtarizimin e futbollit kosovar nuk i ka ndaluar shumë ta quajë një vëlla Vokrin në Serbi. Ish drejtues i Partizanit në kohën e tij. Zdravko Mrvić thot se ka qëndruar një njeri i madh dhe i paharrueshëm. Igraci iz Kosova dolaze su Partizan, to je interesant. Futbolistët nga Kosova, si Prekazi dhe shumë të tjerë, kanë ardhur në Partizan. E kam pritur në restorant të klubit dhe pyeta ditën e parë si ndjehej dhe ishte i tërhequr, por shumë shpejt u kthye në më të dashurin e publikut. Vokri ishte shpallur një prej futbolistëve më të mirë në Jugosllavi dhe tifozët i thanë prehu në paqe legjendë. Nga ky stadium, Vokri ka bërë histori dhe ngushëllimet kanë qenë të shumta. Duket se ai ka qenë një nga shqiptarët e fundit që ka bashkuar dy kombet e ndara. Idros Eferi, ABC News, Beograd.